Learn and play. ألعب وأتعلم. هيا بنا. كتوبش تولا دوت براكتيكون باتيت ما بسي من زمر. كيو دو تسوچ. جي دو مسلمان دوت ادور وتم الله زتن دي بيغامبرين فونديت ايتيلي اش محمد عليه السلام. Gjdo musliman duhet të falë 5 namazë ditore. Gjdo musliman që është i pasur duhet të paguaj zakatin atyre që kanë nevojë. Gjdo musliman që është i rritur dhe mundet duhet të agjëroj muajin Ramazan. Dhe gjdo musliman që ka mundësi duhet të vizitoj shtëpinë Allahut dhe të bëj haxhin se paku një herë në jetë.